Shpëtimdhuru është zyrtarisht trajneri i ri i Kuksit. Klubi Veri Lindor nuk ka humbur shumë kohë dhe më njëherë bëri prezantimin e tij në paraditen e kësaj të hendjeje, me durën që shpreu kënaqësim për këtë mundësi që ju dha. Fillimi me drejtimin e Kuksit sigurisht është një përgjegjësi, përgjegjësi akoma më e madhe, duke patur parasysh që Kuksi në këto 6-7 vite është një nga skuadrat më të mira të kampionatit shqiptar. Përfitoj nga rasti që falenderoj dom drejtues të klubit, gjithë instancat për besimin që patur. Trajneri Duro theksoi gjithashtu se është i kënaqur me skuadrën që ka në dispozicion dhe se ajo nuk ka nevojë për ndryshime të mëdha, përveç rasteve kur do të ketë largime. Ja, nuk ka arsye për të ndryshuar fuqishëm. Sigurisht që do ketë 1-2 ose 3 largime, sigurisht do t'i plotësojmë. Për sezonin e ardhshëm, skuadra për të mundur në kategorinë superiore është pikërisht Partizani, kampion i vendit, një ekip të cilin Shpëtimdhuru e njeh shumë mirë. Ke Partizani kam punuar dhe s'është sekret. Unë jam rritur ke Partizani, kam qenë shumë herë trajneri i Partizanit. Unë do bëj të pamundurën, sigurisht për profesionin e tillësh, për Kuksin që të arrijë objektivat e sezonit.